Tashmë bibliografitë shkencore do të ofrohen edhe online, një shërbim i ri për afrimin e kërkimit shkencor më pranë përdoruesve kudo ku ata ndodhen. E para në Shqipëri dhe që vjen edhe si modeli kësaj nisme, është bibliografia e akademikut Kristof Rashëri. Bibliografia online e akademik Kristof Rashërit do të vinë në ndihmë të gjithë studiuesve, studentëve, kërkuesve dhe përdoruesve të ndryshëm në fushën e historisë dhe mendimit shkencor në përgjithësi, duke lehtësuar dhe thjeshtuar kërkimin në këtë fushë. Çështë e re në këtë bibliografik është formati i saj online në një sistem të mirëfillt, që mundëson kërkimin dhe përdorimin përmes mjeteve të përparuara të komunikimit. Marja e informacionit në pak minuta, në çdo moment. Bibliografitë online në shtrojë një sistem ndërkombëtar standardesh. Bibliografia online është përgatitur nga bibliograf të trajnuar, të specializuar, me lejet përkatëse, për të punuar në sistemin e përbashkët, dhe janë zbatuar të gjitha standardet bibliografike ndërkombëtare, dhe është e para e këtij lloji në vendin tonë. Përgatitja e bibliografisë personale të Kristof Rashërit shënon fillesën e një modeli që o të vijojë me përgatitjet e tjera të botuesve shkencorë.